Ha, Klebi. Do fillosh ti, do fillosh ti, Klebi. Okej. Okay. Tani do të kemi një të ftuar shumë të veçantë. Do më gjatë gjithë emisionit kemi pasur ndoshta me mira, kemi shkuar te mira të ftuar. Po. Jo, kemi shkuar në qindra të ftuar. Kemi shkuar në 860 intervista. 860 intervista. Okej. Ndoshta më pak më shumë. Jo, ndoshta pak më shumë sepse kemi pasur rase që disa mund të jenë bllokuar për shkak të muzikës që mund kemi përdorur, pra Vetëm në YouTube 860. Vetëm në YouTube kemi pasur 868 intervista. Okej, okay, ndër këta. Ndër këta. Ka plot njerëz që me të vërtet jemi me fat që i njohim, mm-hmm. Janë shumë njerëz të cilët kontribuojnë në shoqëri dhe pak u adin, pak njerëz u adin ose pak nuk janë aq të përhapur ose aq të njohur sa që meritojnë vërtet. E vërtet është. Dhe një ndër personazhet që me të cilët jemi me vërtet me fat që kemi njohur dhe na kanë ndihmuar shumë, jo vetëm neve, por gjithë qytetarët shqiptar, me këshilla të vlefshme për gjërat esenciale për trupin e tyre, për shëndetin e tyre është Altin Joka. Altin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sot nuk duam asnjë këshill. Kemi marrë thjesht për përshëndetje, për të uruar sezon të qetë, sa meqense jemi në sezonin veror, edhe nuk duam të shqetësojmë. Thjesht vetëm për të falendëruar që ti ke qenë. Faleminderit shumë Altin. Kontributor shumë i mirë për ecurinë e këtij programi, ju dhe shumë mjek të tjerë që kanë qenë. Altin është një ndër personazhet më të klikuar në YouTube. Me qindra mijëra klikime ka arritur në intervistat që ka marrë, që kemi patur në studio. Ka interes tjerë zakonshëm për të dhe vërtet jemi me fat dhe jemi të lumtur që kemi arritur të zbulojmë personazhe si Altini ose kemi zbuluar ne. Altini ka qenë në një orë para nesh, por gjithsesi ne personalisht që e njohim, personazhe si Altini që janë kaq të ditur dhe kaq të vlefshëm për shoqërinë. Ju falenderoj, ju jashtëzakonisht shumë edhe ju për ftesat që më keni bërë gjithmonë dhe shpresojmë të kemi dhënë një kontribut sado modest dhe të vogël në drejtim të shëndetit të gjithëve. Dhe gjithashtu duhet ju them që më ngritet më shumë se ç'duhet. Më vlerësuat edhe më dhat vlerësime më shumë herë më tepër nga ç'i meritoj. Po përsëri unë jam falendërues, ndoshta ndihem pak më keq tani kur më thoni këto fjalë. Unë jam mirë i thjeshtë në përgjithësi dhe dua që të ndihmoja aq sa kemi mundësi. Në qoftë se më lejoni të jap një këshill për njerëzit në përgjithësi, është që çdo gjë që ne rrethohemi, nga çdo gjë që ne rrethohemi, apo çdo gjë që ne bëjmë apo punojmë, e bëjmë vetëm që të kemi një jetesë sa më të shëndetshme. Prandaj ti vëm rëndësi të jashtëzakonshme shëndetit, të cilin në përgjithësi nuk i vëm shëndetit fare rëndësi, pra i vëm shumë rëndësi anës tjetër, pasi shëndeti është gjallë jo vetëm e rëndësishme, po është thelbi i lirisë personale. Sepse duke pasur një shëndet mirë, jemi të lirë ndaj sëmundjeve, ndaj dhimbjeve, ndaj ilaçeve, ndaj doktorëve dhe ndaj çdo problemi tjetër dhe më shumë të lumtur, më të kënaqur dhe të bëjmë edhe një jetë më të frytshme. Këtë do jepja unë si këshill, pasaj për të përshëndetur, ju përshëndes edhe unë, jashtëzakonisht shumë dhe faleminderit për çdo gjë që më keni bërë edhe më keni ftuar, më keni dhënë mundësinë që të shpalosim ato gjëra të vogla, grimsa të vogla të shëndetit për njerëzit. Dhe shpresojmë t'ja kemi dalë me aq pak dhe të kemi dhënë një ndihmë sado modeste, duke kërkuar edhe ndjes njerëzve për ndonjë gabim që mund kemi bërë. Ne falenderojmë shumë Altin. Altinin e gjeni në YouTube, në kanalin ton, por jo vetëm Panorama Televizion. Po, Panorama TV, por jo vetëm. Për gjitha problemet që mund të keni, mund të shkruani me Altin Joka mbrapa, mund të kërkoni me Altin Joka mbrapa në YouTube dhe vërtet do iluminoheni sikur më parë. Mbi shëndetin, mbi trupin tuaj. Altin, faleminderit edhe një herë, pushimet mbarë. Faleminderit Altin, pushimet mbarë. Altin, do vish në Shqipëri, kështu që falenderojmë shumë. Suksese. Faleminderit. Suksese. Ndërsa ora shënon 9:15 minuta, jemi në fund të programit të ditës së sotme dhe të këtij sezoni. Në sezonin e ardhshëm kemi projekte të reja. Kolegun të uroj shumë suksese në projektet e tua. Faleminderit. Kolege, gjithashtu edhe ti. Gjithashtu edhe ti. Ndërsa gjejmë rastin të falenderojmë e nisëm pak më parë Arditin, Anduenën, Jetmirin, Fationin, të gjithë ata persona që na kanë suportuar tërësisht në këtë program. Shumë faleminderit vërtet. Shumë faleminderit që besuat te ne. Shumë faleminderit që na ndihmuat që ky projekt të shkojë ashtu siç ju dëshironit, por edhe ne dëshironim. Ka qenë një interes nga të dyja palët për ta çuar këtë projekt në një nivel që ne jemi përpjekur shumë dhe besoj që deri diku ja kemi dalë për të krijuar diçka serioze, diçka të këndshme për të ndjekur. Kemi patur faleminderit ju që na keni ndjekur një herë si teleshikues, kemi patur telefonata pafund, interes pafund me miliona klikime, ndoshta duket si megalomane kjo që po them miliona klikime, por me të vërtet miliona klikime qoftë dhe ne kemi shijuar këtë gjë në YouTube, qoftë në TikTok dhe gjithmonë na nxiste kjo
për të punuar. Lufta po për të patur sa më shumë fikime. Shpresojmë që mos të kemi degraduar në cilësi, duke u përpjekur gjithmonë për më shumë klikime, por ndoshta ndryshe nga tjerët nuk e kemi bërë. Domthonë, në disa raste edhe mund të ketë ndodhur sepse është e pashmangshme, por përgjithsisht jemi përpjekur të kemi gjëra esenciale në emisionin ton dhe gjëra të vlefshme për gjithë ju. Faleminderit të gjithë, të gjithë ata, po, patjetër. Ishte shumë bukur të ishim. Të gjithë ata që na besuan këtë projekt dhe që u kujdesën për mbarvajtjen e tij. Kevi, faleminderit. Faleminderit Megi. Dhe sot Megi, se un kam një muaj që nuk e them këtë, dam kisha diçka që më vlonte këtu për brenda. Sot është dita e 210 e këtij viti, e vitit 2023. Deri në përfundim të vitit kanë mbetur edhe 155 ditë të tjera, 155 mundësi për gjithë ju për të arritur në nivelin optimal, për të bërë versioni më i mirë i vetes suaj. Kujdesni, sepse jeta asnjëherë, jetës asnjëherë nuk i dihet, mund të jetë shumë e shkurtër, asnjërit nuk e urojmë. Përgjithsesi bëni maksimumin tuaj për të qenë të lumtur gjatë gjithë kohës dhe për të realizuar gjithë objektivat që i keni vënë vetes. Forca, forca, forca dhe bëni versioni më i mirë i vetes. Megi, fjala jote e fundit. Faleminderit që na keni ndjekur. Faleminderit nga zemra që na keni ndjekur dhe keni qëndruar së bashku me ne këtu në Panorama Televizion. Qëndroni me këtë ekran me shumë surpriza dhe gjëra të bukura në sezonin e ardhshëm. Pushime të mbarë. Pushime të mbarë. Faleminderit.